shikues të televizionit Klan, ju përshëndesi, u ftetë ndje kimotin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin e Europian. Si pas me të oval, masat ajrore të pashëndrueshme kanë përfshirë ga dishullin Iberik, pjesërisht e Europën qëndrore si dhe vëndet Skandinave. Kretë ndryshe ka qenë situata në pjesën tjetër të Europës, ku ka patur mot me djelci dhe temperaturat e larta, kryesisht në ga dishullin Apenin, në brigjet e Turqisi dhe në brigjet e Egjeut. Tani punjo me situatën meteorologjike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas me të oval, Shqipëria du të karakterizohet nga masat ajrore më origjin afrikane, duke sjellë kështu një rritje të temperaturave. Her pasere ka patur kalime të pakta vrenësirash, kryesisht më së shumti në zonat përgjatë kufirit lindor. Mbrëmja dhe nata do të jenë me të njëjtat kushte atmosferike. Përsa përket temperaturave të ajrit, do të rriten në mëngjes edhe në mesditë, duke regjistruar vlerë minimale 10 gradë Celsius në Ersek, ndërsa maksimumi në mesditë 34 gradë Celsius në Gjirokastër. Era do fryjë mesatare me një shpejtësi 35 km në orë, në drejtimin kryesisht perëndimor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi një ballë.